Ministria e Arsimit i ka kërkuar Universitetit të Prishtinës që të adresoj problemin e identifikimit dhe vendosjen e ligjshmërisë së pronave. Në një dokument që ka siguruar kohat, Ministria ka theksuar se ndër vite pronat e institucionit më të madh publik të arsimit të lartë janë privatizuar nga profesorët e UP-s. Në kundërshtim me të gjitha parimet e mirëbesimet dhe ruajtjes së pronës publike, ne jemi njoftuar se në Universitetin e Prishtinës kanë ndodhur transaksione, ku prona e paluajshme publike e këtij universiteti u është ndarë edhe në shfrytëzim dhe pronësi private, individve përkatësisht profesorëve të UP-s. Në letër është kërkuar nga UP-ja që të ndërmarrë të gjitha veprimet ligjore për verifikimin e ligjshmërisë së vendimeve për kalimin e pronave publike në emër të profesorëve. Në këtë kuadër, ne si Ministri kërkojmë që Këshilli Drejtuese dhe Rektorati Universitetit të Prishtinës në pajtim me autorizimet e tyre statutore dhe ligjore të ndërmarrin të gjitha veprimet ligjore për verifikimin e ligjshmërisë së këtyre vendimeve për shpërndarjen e pronave të Universitetit të Prishtinës, me synim të konstatimit se çfarë procedurash janë ndjekur, çfarë kriterësh të tenderimit janë aplikuar, kush ka vendosur për ato transaksione pronësore dhe mbi çfarë baze ligjore është tjetërsuar prona publike. Qëllimi është që të kthehet ligjshmëria të gjitha pronave publike që kanë qenë subjekti i akteve iniciuese të tjetërsimit apo bartjes tek subjektet private. Për tjetërsimin e pronave të UP-s, koha ka raportuar në vitin 2014. Akt marveshjet e jashtëligjshme të lidhura midis profesorve lejonin shitbljerjen e pronave universitare të cilat shfrytëzoheshin për banim. E vitin e kaluar koha pati raportuar se privatizimi i tokave e shtyri në borgj UP-n. Një parcel ku gjendet Fakulteti Teknik ishte privatizuar në vitin 2003, e tre biznismen të cilët pretendojnë se UP-ja u ka shfrytëzuar pronën i kërkuan 2 milion euro kompenzim për qira rektoratet. Mungesa identifikimit të pronave të UP-s është një kritik edhe nga zyra kombëtare auditimet. Ky institucion ndër vite ka kërkuar nga rektorati që të ndërmarrë masa për vlerësimin e pronave dhe evidentimin e tyre në regjistër. E në rektorat nuk kanë treguar arsyen e mos trajtimit të këtij problemi të kamotshëm.